Ministri i Serbisë Milosh Vučević e bëri thirrje të gjithë deputetëve të Kuvendit të Serbisë që të mbështesin deklaratën për mbrojtjen e të drejtave kombëtare dhe politike dhe të ardhmen e përbashkët të popullit serb e dal nga Këshilli Gjithë Serb. Kjo pasi sipas tij është baza e luftës së mëtejshme politike për mbijetesën e popullit serb në këtë zonë dhe luftës së vështirë për Kosovën. Ai gjithashtu vuri në dukje përpjekjet e vazhdueshme për të rishikuar marrëveshjen e Daytonit. Deklarata nuk e zgjidh të gjitha problemet, por sjell një bazë politike dhe një qasje institucionale se si të zbatohet politika shtetërore dhe politika kombëtare në përgjigje të gjitha këtyre rrethanave, ka thënë Mtej Vučević.